U kry. Kam, a din. Edhe nëse ke kështu një problem tjetër financiar me ligj, a din, kemi njohje që munda me të nimu. Populli, Me publiku ligjin s'ka shqiptar, njohje, nuk kam kur qef. gjon nuk pret veç me bë mirë për neve. Ja, ligjin, çka thot e bëj. Po, E zbatoj. Po, a? Po që letrat, Garantoj që asnjë denim s'kam. Jo, po thom Kjo ka rëndësi. që letrat që i kishe bë kështu. Denimi më japin mëngjes, mas ditë e pagoj. Po, jo. Që ata ke borxhe. A? Që ata që i ke pagu ke borxhe. Fal? Për ata që i ke Kredita? pagu. O, kam alo. Pa kredit s'bën biznis. Pa biznis s'ka, pa kredit s'ka biznis. E, sa punëtor ke? Fal që ata, a? Sa punëtor ke? Po ta them, nëse nuk beson, në fillim kanë qenë, kemi nis me, në fillim kemi nis me 10, tani jena bo 100. Po ndërkohë, për shembull, dëgjoj, ndërkohë ti nëse ki punu me një fabrik, edhe ti ki porosit, për shembull, të kanë vit dyrt. Ki porosit 500 dyrt. Ti për veti. Edhe ai personi vend me kry për 2 ditë, për 4 muaj, ka ardhi ka kry për 3, për 1 muaj. Po i ka marrë 100 me vetë. Veti, po A kupton? Një farë kohë janë apo 200. Ama personalisht, personal, firma jeme nuk ka më shumë se 7. 7. 7 deri 10. Po, ke pastan 90. Prit një sekond. Tani kena ra në 100, tani kena ra në 90, 120. Po firma si firma ime i ka 7 deri 10. Okej. Do të thotë tu numëru Punëtor. edhe vetëm. Kontabilistin, financierën, a kupton? Ama kena qenë ndonjëherë edhe 200. Pse? Për shembull, ai që e bën armaturën, ai që e bën, domethënë, zida, muret, a kupton? Po. Ai ka çdo herë, ndonjëherë vike me 28, ndonjëherë vike me 40, varet çfarë punë kena pas. Po, notat e Kemi thënë, po. E çfarë biznesi atë joti, më fal? Jemi, çfarë po ta them? Firma, çka bën? Jo, po ta them. Unë e kam dy firma. Një e kam individuale që këndoj, por tash u bë edhe ajo SHPK, sepse kom kalu hyrje shumë të mëdha. Po, sepse mu më ka, për 2 vjet mi kanë Firmë gjetë që këndoj. mi kanë gjetë 309.000 euro. Do të thonë hyrje. Momenti që ti kalon, po ta shpjegoj, dëgjoj me vëmendje. Momenti që ti kalon 30.000 e 1 cent, ti nuk je mo BI. Ti automatikisht kalon sepse BI është 9%. Bosh pagesa. bës, bës të në bosh. Po, në moment që ti kalon 31, 30.000 e 1% brenda vitit, bëhesh me njërë SHPK. 18%, nëse ki hyrje ma shumë se 30.000, a di çfarë dënimi është? As kamata, as fajda, nuk ma e shtrenjtë është. 9, 8 për, 18% plus 25% është kamata. 42% po të vjen. A kupton? E mu mi kanë gjetë 309.000 hyrje për 2 vjet. A di qa një problem noti? E tash, prit një sekond. Hajt, Kjo është s'po ndërprej. SHPK. SHPK që kam firmë tjetër, Labi Allegro, SHPK. Kjo është për ndërtimtari. I kam afërsisht, dhe më thënë, kur i kom blej, i kom blej një 11 hektar. Tash, hektar Shqipnin, nuk i di që i thoni ju. Hektar. Hektar. Jo, ari është një arë 100 me 10 metra me 10. Hektori është ma shumë. Jo, dhe më thënë, 11 hektar është 11.000 metra. Okej? Tani si shaka, pandemia, nuk di çka me bo. E thira o po plabin, do shok, a pja nisi, thash, ky, ja kom nisi e gare. E bo, kisha do banesa, një 12 banesa, po çdo herë hupsha pare. Te mshirë, kjo më ka pa. Aty kom pas katër. Kjo ku e ka, te Slovenia aty. Ti nuk është si Zvicër, si Sloveni, shkon e merr banesën, a këtu është ndryshe. Tu duhet me mobilu, me ja dhon me mobile. Momenti që ta liron, e prishin mobile, ku gjë s'ki fitu. Ki u pare. A kupton? Edhe ato e shita, edhe kum ble tokë. A din? Po nuk është toka 200.000, 300.000, shumë. Ku e ke ble tokën? Është mes, po ta tregoj. Këto janë toka jone shqiptare, ama serbët i kanë uzupu tokat më të mira. Për shembull Brzovicën, një pjesë Bogës, Novobërdës. Novobërda ka shumë dukat. Mitrovica nëse ka 100%, Novobërda ka 40%. Ekstrem ka dukat. Do të thonë, jo, edhe diçka. Novobërda është si qytet është më përpara se Londër. Nifet, është kulla e Novobërdës ose Artanës. Edhe fshati Makresh i epërm ka, do të thonë, narësi bidetare prej 700 deri 1300. Po lej se na të mësun gjeografia. Po, se po ta tregoj. Është ajri pastër, nuk ka fabrika, nuk ka. Unë rastisht mes Gilanit, mes Prishtinës. Kom ble, as kom dit ku i bjen ky vend, as ku gjo. Ja kom nisi e gara, ai thash 11 shtëpia mi bo. 11, tani 4, tani 3 për mu, vllaun edhe si ortak e kom pas një shok sa me bikqyr, se unë e kom investu. Tre e kena bu për Bekim Allah, që është i Macchiato Bandit. Tash është të teknon, me moj biodin me si Po, do të thonë ato toka nuk janë aktualisht në Kosovë, po janë në toka. Qysh? A janë toka në Kosovë ajo? Kosovë, për mes Gilanit, mes Prishtinës, në më bërdër. Sa banesa ti në çete? Tash po të tru. Edhe ja kom si ai gare, ai gare. Kom bo një hotel temin, një sekond. Një hotel temin që e kam i jemi personal, është 1600 metra katror. Kati parë është restoran, kati dytë ka sallë relax, kripore, edhe ka 7 dhoma. Kati tretë ka 7 dhoma edhe fundit ambient hapur. Kjo është i jemi. Këto po më japin tash për tash 2 milion. Pasha Zotin po. Fal. E tana këtu i ki noti. Një sekond, os po. Që, tana këtu i ki, tonë të pasur një qosh vjen Big Brother e hup fytyrën për 200.000 euro. Që s'kemi fitu. Unë e hupi. Rregull dhe ajo është ajo Jo, hala, jo, çështë. Jo, rregull është kështu, që din mira keq rëndësi ka me mu përfol, se kjo do të ketë ra krejt komplet zero, e atëherë ka pas nevojë me i dal emri edhe herë, a kupton? Po fal. A keni mundësi me dëgju? Jo, po të thash. E tani, ja kum nisi ai garën, ëh. Kanë arrit edhe me disa brapa që kanë bo, edhe që s'janë të mia, po afërsisht unë që e kom bo, afërsisht dalin 160 shtëpi. Po. Po se mram tha që i ke 160 tuat. Fal. Ti mram tha i ke 160 tuat. Dëgjo. Tani kemi një projekt i radhës i cili nis tash në prill, po aty jam unë aksioner vetëm 10%, sepse aty kom dhënë rrymën teme, ujin, se ujë nuk ka aty. Unë me puseta që e kom bo, tani e qoj 790 metra nalt atje, me rame të lirë, a kupton? Edhe gropa septike, dhe më thënë ujë i zi, këto e kom bo tre gropa septike, edhe fund pastrohet edhe del në lumë. Në lumë? Po normal, se pastrohet ajo, nuk e bëj unë, e kam bo, ka kushtu kjo për me bo këto gropa Sa ka septike. kushtu? Po tash më meton se s'mundet, po. Po. To kallzana sa ka kushtu. Jo, ato që janë shifrat po, që E dihen. private jet, a ki? Jo, jo, ka shit. Kjo E është, ka pas. fal, jo, s'kom pas. Qysh Tani, bre? Dëgjoj mu, të tani mu. Po e kam pa me Kuevon ty shetit? Klodi, Me offsetin do Klodi, këtë kona det, jo me kujve. Përpos që e kam ble një, që tha kushtërimi jo rrente, rrente, që e kam ble me paret cash, më thonë, 60.000 kështu, 60.000, 60.000, ka 10.000 kum pagu çdo muj. Por, jo leasing, ma ka thonë, më thonë, 60.000 çka ke ble, 60.000? 120.000 që kum ble Ferrari. Ferrari 120.000. Çfarë modeli? California. California, Po, çfarë ka pa ngjyre? ky mos I zika që janë. Cilit vit? Duke 2016. Sa pa i ka? Fal, vallai sa. A se dhe, nuk e nese. Ja kom shit Astritit. Astriti më ka punu tani shtëpia. Shoku dajës ti. Po, ja kom, por edhe dytin, ja kom shit. Shky që na ka pru bukën erën e kalume në Prime, Ferrari parë që ka në Kosovë, pasha Zotin as din 913, nuk e di çfarë u kon. Edhe plus pa lidhje me këto puca me ndru shpejtësi. Vët, ja kom dhënë dy shtëpia, domethënë, ma ka dhënë, atë një kjera këtu, qatë kjera ma ka dhënë edhe këtë Mercedes që është, si ka emër kjo? G-Wagon. Ha? G-Wagon. Jo. Që e kur bane kështu? porositisht një herë 4 vjet ta bëjnë. Po klas. Klas G, Qa kom bo, s'ta ban ma ka kush dhënë çdo këtu, 4 qa kom vjet. bo, ja kom shit Florianit në muzikant është Köln. Prej këtu është ja kom, sa, unë ja kom, ai ma ka dhënë shumë ma shtrenjtë, po më dushin pare cash, nuk ka kërkush me t'i dhënë pare me njerë 100.000, a kupton? E kom që në Gjermani e kam shit, ndoshta kom hup shumë aty, Sa po shite? më dush. A është problemi jam. Jo, E kom pas edhe ato, Kamerat. Mos vetë se kamerat. a kupton? Do të thënë, nuk ka kjerë që s'kom E pas. Bugattin sa sot ka shku me për me Po pas? ka ardhur dhe kom dhënë me njerë. Po. As, edhe ato e kom Sa dhënë e pa të Astritit, e marrë? ka Maserati e ka Astriti. Sa pa të marr? Ato? Bugattin. Duket 160.000 diçka. Jo, po ta tregoj. Jo. Po vallaj po. Ato ma ka dhënë, Bugatti në qëri gjatë mos ka, la. jo, no, shumë. Habite. Jo. 40.000 euro i ban veç 4 goma me janë Ja, ndru Bugattin. jo, ti e mendon ashtu. Ti, që edhe Ferrari kushton 120.000, ke Nështë e ka pas kësi 220.000. kinës, pukati. O njeri, ki edhe të përdor, do vlo, ka dalë. O zemër Bugatti 160.000 nuk ekziston. Po më s'm ka zonë U mua. habite shto. Jo. U habite, po s'ka. Jo, më ta garantoj me çka dush, ta garantoj. S'ka. Ta garantoj me çka dush. Bugatti çfarë Në, a S'ki ka Bugatti në çmime. çmime, ai ulet, ai ulet poshtë Bugatti ai jo. Jo, mre Bugatti nuk Bugatti hup, diçka ne. i hyp çmimi. Bugatti nuk i zhdryp çmimi. Po, pra. Po s'ka me 160.000 euro Bugatti. Në Benitën, se ju Klodi, jeni Klodi, komplet Klodi. out. Kështu që Benita Shumë do drejt me e ke, për shembull, si Ferrari që kom bler vjetër. Ka muj dikush që e ka shitën Hajde bre Beni, se metën për Bugatti. Hec kallxoje A që qështu? bëhet. Ka mujtë që ka shi dikush për pare. Fjot, ka zojone. Po si i ka ndu pare të vlla, së di ki miliona. Nesër se ki asnjë i hup krejt. A je të kuptu, e shet Bugatti për Bugatti është status. Momenti që Bugatti shitet, i shitet vetëm njerëzve që kanë shumë lek. Beso, moj fjot, se di që shkoj. O, e di që shumë lek, po të kuptoj. Po njerëzi laku, sot i ki milionat, nesër një ekses ma të voglin e bën, edhe i hup krejt o vlla, Po si pas te Bugattin, ja shesin dikuj që mundet me i hup shpejt. Klodi, e ki Bugattin, e kom Bugattin sot une, e kom Bugattin. Shkoj luj kazino, ba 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 ba. Edhe ju më vynë paret për kazino, se më kom qef me lu kazino. Shkoj e shes Bugatti për 100.000 euro, shkoj i shtin kazino, a je të kuptue? Jo, Fjolla, e ke gabim, Po, e ke gabim. E, o vlla, njerëzi lako, është e vërtet, i hupin, i kanë milionat, i hupin. Po s'munet njeri që ka 2-3 milion me ble Bugatti, as me 1 milion me pas nuk mundesh me ble Bugatti. Milionat i ki, o vlla, i Po jo. hup. Ka ndodhë kjo kejt botën, kejt botën ka Për ndodhë. Bugatti, unë më vjen keq, po s'pranoj për kërkujt asnjë këshill, se i di qysh funksionojnë. O te ki shqiptar mëre që lun kazino. Po le më Lun kazino, i ka pas milionat dhe i ka hupën, të në japet i ka bohe. Klodi vetëm për ta të diçka. Qështu shkon kjo? Audi, Kofqa që ka të vërtetën. Diçka mi franka Audi, Bugattin, se është dëgjo. aset ma të fort. Dëgjo, Klodi, kur e ke kredita, kur e ke punëtor për para, a di që dhe me thonë punëtor të Kosovë, talojnë punën me njerë nëse s'ka pare. Se nuk ka, falë bre, unë Audi Q8, 90.000 është e kom shit për 48.000. Se ta besoj. Kom, nëse nuk isha shit, nëse nuk isha shit, nesër me, mu, që e kom qitë të më thënë, garancion shpia, ma kishin qitë shërit, dy shpijave. Po sho zotën po. Edhe plus, ata punëtor, momentit që ti nuk i je parë nesër, nuk mundesh me marrë mo, se nuk ka punëtor Kosovë, nuk ka një punëtor, as Ka mjeshtër pas s'ka. punëtor boll, po kanë lujt me ta, kështu që mirë tash ja u bojnë që s'pranojnë lloj-lloj kushti. Jo, jo, unë- jo, po, unë- baba, jo, jo, se unë ka s'kam pas lujt. Kosova e ka punëtor boll, po tjetër gjë Sa- që dojnë me mos e- lujt mos e- mos u vakt- me mos- mos njerëz. kërkota, Jo, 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 se më ka unë se- viktimizon apo e di po, që po, shkon. është Fakt, ajo, rregull është ajo, e kam Se i ke kanë shumë të therë, drejtë. me Sa kanë ti problem edhe në 200 Shqipëri e kanë, është fakt, s'mundesh me Jo, po marrë rroga këtë për pjesë. më luni mo. Jo, mos 300 ka, euro. po i kanë terë bëll me ato rroga. E kom Nuk shiju, ka. Unë po e ta kom them. shiju edhe vetë Jo, atë dëgjo, periudhë. Jo me marrë. Bugatti, jo Maserati. Që vallai dy Maserati djali jam u knas Se janë të shetit. zatë mjeshtër, Me 100.000 disa kam shumë pasha po, zotin po, 55.000. Vinë me një... Maserati ka A vi bërë. di pse? Ko Se s'ka punëtor jap mos një po me të mbjetu. kishin ik nesër. Që ta posaçërisht që punojnë, domethënë që punojnë muret, shtëpia, jo që bëjnë gleda këto sendet. Vallai ku s'kisha mujt me marr 3 muaj tani, se nuk ka. Nuk ekziston. Edhe plus në moment që i thu ti, s'ke ardhë ora 8. Ciao ciao. Nuk rrin. Noti unë që me gjithë respektin veç një sen nuk e kuptoj. Ton Trimi të këtë ka të për look. vetë vetës, se Jo. vetë e ka provu se Jam kur rregull. s'ka marrë rrogë, e ka një vetën pa të vlerësum, Po. edhe i ka ardhë natën dhe ka hikë. Po, unë E ka me drejtë. Punëtori do të më vlerësu. punëtori Pa do që të ato më probleme vlerësu. ju, bro. Punëtori ta dikush, përpo- ta- dikush ti je ti ke qenë biznesmen dhe je. Po. Edhe ky ka babën, edhe vetë është. Amo, Dëgjo, edhe nuk e kuptoj punëtori.